Galeria Shopping Mall në bashkëpunim me grupin e artisteve nga organizata The Art janë duke zhvilluar javën e artit me shumë aktivitete që ka filluar nga data 18 janar me një fjalim motivuos nga mjeshtri i mozaikut Saimir Strati që është fitues i 11 çmimeve të rekordeve Guinness. Të premtën është mbajtur një panel diskutimi me temën edukimi përmes artit, ku do të ketë të folje së fushave të artit nga Kosova, Shqipëria dhe Macedonia. Sot është organizuar një punëtori arti dhe shfaqje artistike, për derisa të dielën bëhet mbyllja javës së artit, ku do të jetë një ekspozit me të gjitha punët e realizuara nga artistët. Lidhur me këto aktivitete, Dreuneta Berisha, drejtoreshe organizatës The Art, tregon se këto aktivitete kanë zhuar interesim të madh tek shumë qytetar. Sot jemi në aktivitetin e tretë me radhë javës së artit. Aktiviteti tretë me radhë në javën e artit është dhe më thënë punëtori arti dhe performancë artistike. Si që përshini, kemi disa artist tëftuar nga vendet të ndryshme të Kosovës, të cilë do të pikturojmë. Gjithashtu i kemi dy punëtori. Një punëtori i kemi me art aplikativ që është në mozaik dhe punohet nga Fatos Kabashi, dhe kemi art digital nga Edi Miftari. Duke performuar, kemi artistin dhe skulptorin Sabri Behrama, ndërsa në pjesën tjetër tek të lajat i kemi disa artist nga Kosova të cilë do të realizojnë disa piktura. Galeria tashmë është bërë pik takimi i shumë organizimeve artistike dhe organizimeve të tjera.